kur sen klasën e parë, kur shkova, me nëzënësit e klasës e parë, në Klin, në qytetin e Klinës pashtu, ishte vërtet një knatësi e jashtëzakonshme edhe aty, sepse kisha shumë emocione, kisha edhe frikë, se nuk dija se si ti qasën tash fëmijëve, nëzënësave të cilë nuk dinin të lexonin, të shkruanin, se në atë kohë fëmijët janë fëmijë, dhe në atë kohë kanë qenë zgjuar edhe tash janë zgjuar, por në atë kohë fëmijët kishin shumë pak informata se fëmijët e sotëm.